Një status shumë domethënë sa i djeshmi. Çfarë ke ndarë thënë? Një me ftesë për tifozët. Përshëndetje, Pikspori. Them drejtën, sinqerisht, e ndjeva një ftesë tillë, sepse jena një moment delikat, por jena një moment që na nevojitën tifozat dhe kena shumë mundësi që të shkojmë në finale, por na duhet ndihma atyne, na duhet mbështetja atyne, pavarësisht situatës jo të mirë dhe jo pozitive që po kalon ekipi, të gjithë jena të bindën se ndihma tifozave në këto momente është shumë e nevojshme dhe bashkë me tifozat mendoj se duhet kena mundësi dhe do t'ja dalim ditën e nesërme. Sa i ka munguar skuadra gjatë kësaj kohë se keni qenë jashtë fushës? Them vërtetën, më ka munguar shumë dhe e kam ndihmuar shumë, por e kam përjetuar edhe shumë në tribunë apo në stol që kam qenë. Më hashin kam që t'isha në fushë, por ishte e pamundur, sepse dëmtimi më la shumë gjatë, jashtë fushës, nuk ishte një dëmtimi letë, ishte ligament, por ditën e nesërme do t'jem fushë, do t'jem aty për ekipin dhe shpresoj t'ja dalim. Një situatë që për fat keq u përkeqësua ndeshjet e fundit me rezultatet e Vllaznisë. Është vërtet që u përkeqësu, ndodhen shumë gjëra bashkë, gjëra psikologjike e ekipit ishte e rënduar. Rezultatet jo të mira që nga momenti i Tiranës do thoja, humbja me Tiranën u përfitoi shumë keq në Shkodër dhe ekipi filloi me shumë probleme, me shumë mungesa, edhe gjëna fizike ishte e rënduar sepse kishim shumë mungesa lojtarësh. Por i kemi lënë gjithë pas, i kemi lënë pas shpinët dhe jemi të fokusuar te dita e nesërme sepse është një mundësi e jona që të arrijmë finale dhe ta përsërisim atë vitin e kaluar. Nga Partizani kur luajt ndeshjen e fundit, u zhvendosur për arsye dëmtimi, nesër sërish ndaj Partizanit ndeshje që besoi pritet me shumë interes. Kështu rastisi, dëmtohen Partizanin, të kthehemi Partizanin. Shpresoj të kemi gjendën time optimale, të jem aty që të ndihmoj shokët e ekipit. E ndiva të vërtetën ndoshta edhe jo i qëmbëshëm, e ndjesi nuk jam ndoshta i qëmbëshëm në formën time, por e ndjej jam aty për ekipin, marr përgjegjësi dhe ose gjithë bashk të shkojmë finale, ose gjithë bashk të shtojmë. Ngurisht e kualifikimin në finale, me ndoni me kohën e rekord, me shtesa, po dhe me penaltisë, që po flite sot në medin e shkruar? Jo, ja, sigurisht, të them vërtetën, se kam mëndu asë kohën shtesa, asë penaltit, unë nesër mëndu vetëm kualifikimin, unë besoj që në të kualifikimi, jam i bindën që do të kualifikona, jam mundu t'ja imponoj dhe skuadrës këtë besim dhe t'i them që nesër do të ketë vetëm një rezultat dhe Vllaznia do ta fitojë ndeshjen. Por e di që do të jetë shumë e vështirë, sepse Partizani këto ndeshje të fundit është kthyer ai Partizani i frikshëm, po themi, ai Partizani cinik, por duhet shumë besim dhe duhet marrim përgjegjësi dhe ta çojmë ekipin finale sepse është i vetmi shpëtim për skuadrën.